Turizmi religjioz i Lezhës ka tërhequr gjithnjë vëmendjen e turistëve e vizitorëve të shumtë. Kishat e vjetra, që datojnë në shekujt e hershëm, janë kryer në objekte të rëndësishme për të vizituar. Një rasyrësh është kisha e Shën Eufemis, që ndodhet në pikën më dominuese të fshatit Kalmet, në një larësi prej 373 metrash në anën perëndimore të një shkëmbi natyror. Nga këtu mund të vështrohet e gjithë fusha e zadrimës. Kisha e Eufemis përmendet për herë të parë në një dokument të vitit 1343. Njëkohësisht, ajo përmendet edhe në letrën e i peshqvit të sapës Frank Bardhi me tetë shkurt 1637. Një shkëmbi gjallë është përfshirë në brendësinë e kishës në cilin është gdhendur skulptura e Shën Eufemis nga skulptori Tonin Prendi. Pranë kishës nga shkëmbi gjilqëror rrjedh një burim uji i bollshëm i cili është futur në brendësinë dhe në oborrin e kishës pasi shihet si uji pastrues dhe bekues nga besimtarët. Preçndoj, banori zonës tregon se mbasi kishat u mbyllën në vitin 1967, u vendos që kisha e Eufemis të kthehej në një depo uji për fshatin. Qytetërisht atë vit uji u ndërpre dhe projekti mbeti pa ndryshuar dhe pas një viti uji erdhi sërish për të mos u ndalur më. Sikur po e shikoni vetë, këtu ka një burim uji në mes. Dhe ky është uji bekuar, uji i shenjtë, që shumë njerëz e marrin për kuro. Dhe mbasi u mbyllën kishat, këtu u mendua për ta bërë depo ujit për fshatin, këtë si objekt siç po e shikoni, dhe këtu duken dyert e drejtaret që janë mbyll për ta bërë depo ujit. Mirë, po atë vit u shter ujit në verë. Është një gjë ndodhur një herë ka ndodhur. U shter ujit dhe kur e panë që nuk do ketë, po s'paska ujit, nuk ka interes për ta mbyllur, për ta zhvilluar, e lanë. Pastaj uji ka ardhur pas një viti apo dy vjetë, kështu ka ardhur prapë uji dhe nuk ka shtër më. Kisha Shën Eufemis në Kalmet të Lezhës sot gjendet tërsisht e restauruar mbi themelet e vjetra dhe shërben si një pikë peligrinazhi ku për nga bamirësia dhe numri vizitorëve besimtarët e krahasojnë atë me kishën e Shnandojt në Laç.